Teksa mandati i presidentes Vjosa Osmani përfundon më datën 4 prill, skena politike në Kosovë vijon të mbetet e bllokuar në përpjekjet për zgjedhjen e kreut të ri të shtetit. Pavarësisht afatit të vendosur nga Gjykata Kushtetuese e Kosovës, e cila u ka dhënë institucioneve 34 ditë kohë për të zgjidhur çështjen, deri më tani nuk ka sinjale konkrete për një marrëveshje politike. Kanë kaluar tashmë disa ditë qysh nga publikimi i afatgjykimit, por mungesa e lëvizjeve publike ka shtuar pasigurit për ecurinë e procesit. Afati final për zgjedhjen e presidentit është data 28 prill. Në të kundërt, vendi rrezikon të shkojë në zgjedhje të parakohshme. Burime nga Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidhja Demokratike e Kosovës konfirmojnë se deri më tani nuk kanë marrë ftesë për konsultime nga kryeministri Albin Kurti, i cili njëkohësisht drejton lëvizjen vetvendosje. Ky i fundit ka paralajmëruar takime me liderët politik, por pa dhënë një afat të qartë, duke deklaruar se procesi duhet të jetë jo vetëm i shpejt, por edhe i suksesshëm. Ndërkohë, opozita është në fazë konsultimesh të brendshme. Në Partinë Demokratike të Kosovës pritet mbledhja e Këshillit Drejtues për të përcaktuar qëndrimin zyrtar, ndërsa Lidhja Demokratike e Kosovës ka bërë të qartë se përgjegjësia kryesore bie mbi shumicën parlamentare. Procesi për zgjedhjen e presidentit dështoi edhe më herët për shkak të mungesës së kuorumit në kuvend, çka reflekton për mungesën e konsensusit minimal politik. Sipas kushtetutës, kreu i shtetit zgjidhet me 2/3 e votave në 2 raundet e para, ose me 61 vota në raundin e tretë, por kërkohet prania të paktën 80 deputetëve për zhvillimin e seancës. Në rast se nuk arrihet një marrëveshje brenda afatit, detyra e presidentit do t'i kalojë përkohësisht kryetares së kuvendit Albulena Axhiu për një periudhë deri në 6 muaj. Sipas analistëve, vonesat aktuale mund të jenë pjesë e një strategjie politike për të fituar kohë ose për të orientuar zhvillimet drejt zgjedhjeve të jashtëzakonshme në një moment më të favorshëm për aktorë të caktuar në skenën politike.